Kemi fanë së të vetëm për kompjutera, së të tërgojë se si të bëni një rank të Cityville. Është fare thjeshtë, mund të bëjë çdo kush, nuk ka nevojë për program. Prandaj kjo është pika e saj fort, se nuk ka nevojë për program. Shkoni tek loja. Screen. Pak. Pak. Ne. Rengu bëhet kështu. Neve do të përdorim rengun për të marrë sa më shumë para nga komshit tan. Çfarë do të bëjmë? Është të fillojmë shkojmë tek një kushëri, sot më falni një komshia themi. Shumë tim këtu. Dhe në basi shkojmë tek komshiu, neve do t'i marrim ose do t'i korim misrat ose diska. Në çfarë kam mbjellur? Jo vetëm të korrat, mund të marrim edhe lekë nga parlamenti ose diçka, një state building, si të quhen, që rrisin popullsinë. Ko e ndjesë, se sa e që e intuzojt ekrani, donë pak ko. Kjo është lagja e shokut tim. Pra, neve të korim për shumbull këto të korur ato. Edhe elektrik të korim gjithë nga këto. Dhe në basi e korim, do të marim 100 koinsa dhe një reputacion. Dhe kjo ja vlen të bëhet. Tashin neve, në që se nga kanë baruar, se ka vetëm një ferm, atër në të dërshkojmë për sërjet e kështëpia. Dhe shikoni rengu. Do të shkojmë përsëri tek kushëriri ose komshiu. Në basi shkojmë të komshiu, dhe të shikoni që të korërat që neve morëm për para janë për sëri të mushme që t'i korim për sëri. E kjo është e forta i kësaj loje, pra dhe mund t'i korim për sëri. Në basi korim, marim, ups, korim të këtu. Ja, e korim. Dhe ka që ishte dhe falim dhe që në shikuar. Falim dhe.